Hajde me neve të kënaqem bashk. Po blek, Përshëndetje miqtë e mi, sot jemi në fshatin e ri Bari i Vogël, komuna e Lipjanit. Hajde bashkarisht po e shikojmë edhe sot këtë fshat të shohim për çka njihet, si është mënyra jetesës e shumë veçoritë të tjera sa i përket Ribarit. Kemi pas shumë ftesa me ardhmë në këtë fshat dhe ja ne erdhëm. Fillimisht në fillim të fshatit po shoh shumë parregullsi, nuk është që po m'pëlqen infrastruktura në anë e trotuarit, fokusandi këtu në fakt që kanë me punime, se çka kanë me ndërtu shtëpia, po ku e di, inshallah në i fabrikë, se diçka po duket kështu bukur si gjatë. Në anën tjetër, trotuari jeni të e po nuk është në gjendje të mirë, po m'pëlqen që i pas kanë mini kontinjerat shportat për mbeturina deri sa rrite me pastër po duket. Fshati është shumë qetë, jemi ende krejt në fillim, edhe po shofëm. Unë fokus një rrugic e pashtrume në gjendje ju të mirë. Pse me qenë ky problem në vitin 2026, shumë rrugica, gjithandej fshatrave, ende të pashtruara, nuk e di. E pas kanë edhe kombin për banorët e fshatit, kush do me dalë në Lipjan, po besoj deri në Lipjan shkon ma shumë ju, edhe ndoshta për nxonca. Çto pulat bukura kap me fokus, se pas ka pas nxon krejt mbeturinat i ka qitë për mi. Mirë ball. Me siguri këtu vjen ndonjë kompani e pastrimit edhe i merr mbeturinat që i lojnë kështu kanë dyrëve të shtëpisë. Apo ja u kona bre? Kjo pjesa tipik fshat, shotat sa të lezetshme, kapmi. Të bordha, si bura. Në anën tjetër nuk po m'pëlqen infrastruktura, jeni të e po, është në gjendje të tmerrshme, pra shkova ma përpjet, e modhe, e vogël, u bona e modhe, shefeni, në gjendje të tmerrshme. Këtu, para qëtë rrezik, normalisht, makinat në lëvizje, ju bjen bukur kështu me kalu përpjete, me vazhdu drejt. Pse ma je pa të ndjesin edhe për shtypjen se nuk ndodhemi në komunën e Lipjanit me që e keni parasysh që keni pa fshatra tjera të Lipjanit, se si kanë qenë. Se cili fshat ma i bukur se tjetri ka qenë. Ndërsa ky nuk është që qenë ka në gjendje të mirë. Kushtet për jetë nuk e di, a ka ndonjë element që ju mungon. Jeni të e po që rrugët janë bësh, asë edhe një lëvizje vetëm për nga ona makinave. Pjesa këto sera, mirë bolli paska, po kjo pjesa afër trotuarit është se si është. Jo fshat ashtu i zhvilluar, përveç shtëpive të bukura.
Këtu ku ndodhemi, pjesa e fshatit është e bukur, e ka një pejzazh të mirë, përveç të tjera, shijem të e pa dhe një numër të serave. Në Lipjan, në përgjithësi, toka punohet, me që është shumë pjellore. Ka shumë prej familjeve që mbohen vetëm nga punimi i tokave. Po kjo pjesa këtu, pse shlon kështu, çka kanë pas aty? Si temel, a e kanë rrëzua veç që kanë fillu edhe se kanë përfundu. Shtyllat elektrike, disa i kanë të reja, disa të vjetra. Ndryqim, nuk po shoh. Kohën e kemi edhe sot me erë, nuk e di deri kur do e kemi çdo ditë me erë. Me të vërtet një ditë kështu kujtova, thash, qa po ndodh këtë vit shumë, çdo ditë veç erë. Hanat ju bëj boll, veç njerë hic ma dënë. Apo na fol diçka për fshatin? Faleminderit. Na dol ky smeti. Përshëndetje, si jeni? Mirë edhe na mirë. Çe ka dole? Sa kemi fillu përshëndetje? Shengër Xhaliu, Ribari vogël. Dorontina. Dorontina veç po të njohmi. Na vjen mirë që na keni vizituar fshatin tonë. Kena cilë për neve. Si jeni? Shumë mirë, faleminderit. Familjen? Po kalojmë të njëlla, ha dvërnolja, po hini një kafe? Mirë, faleminderit. Ha dvërnolja. Hajde më strym të dyrt, se nuk Se është... kemë zanot milion mësafirit e dyrt, ta mërë puna. Është Po ja, ta më mirë se na keni tradita ardhë, shqiptare, shqyqyr që keni gjetë kohë, po vini po na vizitoni. Faleminderit edhe për juve. Qish më kaloni? Po mirë, faleminderit, po kalojmë. Si është fshati? Pasha zotin fshatit është nuk e di në cilin aspekt jetu pyet. Nga ndërtimi, Ka dërtimi na si fshat, struktura, na si fshat, njerëzit. neve na thirin. Na jem të ardhën qysh vitin 1878, ma gjertë kur kena ardhë, po kena ardhë një fshat anena Ribari Madh, thojmë, po për Ribarit Madh jena transformu këtu në këtë fshatin Ribari Vogël. Është na si familje, po foli përgjithësi për fshatin. Jena vendos qysh në vitin 1878, nga të plica e diet, kujt kanë atëru ma gjertë, edhe jenë vendosën në fshatin Ribari Vogël. Edhe si është jetesa në këtë fshat? Po të në vërtetën, na gjithmonë si fshat, çdo pushtet që ka ardhur kena përjetu pak fatkeqësi. Pe kohës që kena ardhur nga Magjeria, ka ndodhur si fshat kena humbë gjithë, sidomos ku luftën e fundit kena humbë kështu shumë. Po tash mas luftës shumë kanë atëruar në qytet. E kanë shumë fshatin, mungesa ujit, mungesa e si fshat në qerdhës kena pas, se fshat i vogël, nuk na ka taku qerdhën një fshat i vogël, po tash të marru qerdhë Andros, po me të vërtet kanë atëruar shumë Lipjan. Vazhdoni me u përball edhe sot me këto problematika, me mungesë të ujit. Po, tash janë mundu tash me bëni zgjedhje, na ujë nuk kem të pjesë, kem probleme, ujë të pjesë është e vërtet. Edhe ku furnizoheni? Na Me furnizojmë, poseta, jo, donor. 70% fshati bojna ujë. Nga? Nga Cili vend? Jezerci, në Redimja, me Ferizaj që po është. me Frizaj, nga Jezerci, nga solla e sporteve Frizaj, që është solla sportev, katë mujna. E kemi edhe një sorjel na i thënë ai Mirenës. Katë mujna të fshati shumica bojna ujë. Se krejt e kemë bunart me 53 metra. Po është me gypa fine qenë. Nuk kemë ujtë mjaftueshëm si fshat, jo. Elementi kryesor po ju mungoj ka, Na mungoj tjera ka, nuk po ju hym. Ujë për furnizim kem, po për me pi nuk kem. Se ujë për zgjidhjet familjes se kem bodin, kemi shku gypa 153 metra, 60 metra, ama ujë për me pi nuk kem. Ujë kem problem, sidomos si fshat, që tash në mundu me na i bo një zgjidhje, na kanë lidh me një ujësjellës të vrellës, tash tek qyrim sa do të ketë sukses, po se kanë shu hale, tash pritet, po mojna me që kanë me shu. Tashë 26 vite ju përballni çdo ditë me ujë. Po, problemin e kena pas edhe para luftës, po sidomos mas luftës kena pas problem. Që për të sekur, me ujë po kem problem gjithmonë, si fshat. Përveç ujësjellësit, diçka tjetër keni problem kështu? Po vallaj, po të ka drejt na kem problem si çdo qytetar. Që paravatet me problemet për përgjithshme edhe na ashtu jemi. Energjia, Energjia tash të stabilizu pak energjia se na e kanë rregullu. Ne kanë rru banderat, kablat ne kanë pru, nuk po disa kemi. ishin ende të vjetra. Po, disa janë të vjetra, po na kanë premtuar që do t'i ndrojmë. Pas ka shumë problematika në Po këtë çdo fshat. si çdo fshat në Kosovë, që bara sidomos na si jem fshat i vogël, pak o investu sa do më investu më shumë.
Se zakonisht për njekin fshatrat e mëdha ku janë. Atje po bëhet investimi më i madh, fshatrat vogla po bëhet investimi më i vogël pak. Me ty në fshat unë e komentova që fshati ka nevojë për investime, rregullime. Kjo është e parregullsi, kështu Po hetohet. pjesën fillim se po. I vret syni gjitha sana që i vret syni është e Për vërtetë. shembull, kjo pjesa e fushave. Jo fushat i kemi atje nalt. Këtu janë Këtu po që- fushatarët punone, punone. po shumica i punojnë, shumica janë që i punojnë, se nuk i fshatarët dikush i punon, dikush i jep me qira, dikush. Po sidomos e kemi atë firmën atje nalt, se di që keni vizituar mos gabosh. Janë të fulet. Është e ekipa jonë, kolekt, po. E kam vizitu, atje zakonisht ata i morrin dora i punojnë, kush mirët me blegtori, me bujqësi, ata i morrin dhe i punojnë, i rregullojnë. Banorët për çka njihen këtë fshat? Shkollurë janë, me shkollë janë, po shkollun janë, po sidomos ata që janë shkollun, kanë dalë në për qytete, kanë dalë, e kanë pra perspektive në ma shumë qytete, se hatri shiri qerdhes. Se nëse punon ai, punon edhe gruja. Thmin kuna me alon katun. Tash nuk mundet ai me dalë për punës, marrën katun 2 herë musil, 3 herë musil, me marrë thmin, me çu, me pru, kështu që e kanë gjetë veten Lipjan, sidomos shumica kanë dalë Lipjan. Rinia ka mbet heq brenda fshatit a jo? Rinia muna me thonë, kam bet ata që e kanë gjetë veten këtu, shumica që e kanë gjetë veten këtu, janë inkuadru këtu, dojnë na kanë dalë në Korbet. Sidomos në Korbet kemi shumë rini. Sa kanë kontribu mërgata për fshatin, ju kanë ndihmuar diçka? Sa herë kena pas nevojë, po. Sa herë kena pas nevojë që ka kërku fshati për ty në ndihmë, na u kanë përgjigj. Po, kena marru shpinë të panës me ndihmën e gjithëve të banorëve, na kanë ndihmuar pas participimit edhe i komunës pak edhe, po sidomos qytetarët kanë participuar më shumë pak, secili për kontributin e vet. Shkollën e keni? Ja s'kem shkollë. Na shkollën e kryna këtu në shkollën Migjenë Rofsiri. Me një fshat tjetër? Po, me një fshat tjetër. Autobusi është vjen i merr nxënësat e xhamia, i çon i bën fillore sa fjalë. Përveç nxënësa unë e pash edhe një kombi, a është për banorët? Kombi ka mujt me qenë për banor, po është kombi. Është autobusi që i merr te xhamia, çon Lipjan, Prishtinë, vjen. Po të është me ndryshimin e çmimeve të natës, ka ndryshuar edhe çmimi bileta. Po, tash qytetari për shembull i kushton mos pakti 3 herë me shkon Prishtinë me ardh. Se një herë gjysë është tani, një herë gjysë nej, 3 herë. Ka ndryshu fshati sot edhe dikur? Ka ndryshu Po, diçka? ka ndryshu me të madhe. Ka ndryshu me Si të për madhe. shembull, në çka ka ndryshu? Përveç shtëpive, po besoj të shtëpi si keni pas para lufte. Jo, si kena pas, është e vërtetë shtëpiat, nuk e kena pas rrugën, nuk e kena pas ndriçimi, nuk e kena pas rrymen, e kena pas shumë gjendje të keqe. Si fshat ka përparu, ka ndërtu shtëpia, ata që kanë vendosur me në fshat kanë punu diçka, ata që s'kanë vendosur, janë dalë Lipjan. Tokat sa po punohen? Tokat punohen, krejt tokat punohen. Edhe çka po kultivohet më shumë? Gruni, misri, po mënoj edhe që të dyja më shumë përpara kena mjedhë lule dielli, po mas luftës së kënina nuk kena mjedhë më lule dielli. Se përpara kena mjedhë lule dielli, po tash jo, tash veç çto sana që çdo bëj që. Jo me çka mirëni, çka punoni? Unë punoj çdo punëtor teknik në shkollën Migjenë Rofsiri, që 37 vjet jam aty. E këtu e kam këtu banoj me shoqën e më fëmijë. Çfarë? Mini ki ende kësajde, nuk e kanë shumë vend. Djali punon për shtëpisë këtu me po e ka zyrën, vajza e ka kryer shkollën e mesme. Për momentin punon Prishtina Mall. Shumë mirë. Po, gjindmi, çfarë shoqja punon? Gjindmi. Një jetë normale. Po normal si ke shokt. Shumë mirë. Ju dëshiroj gjitha të mirat, ishte Faleminderit shumë shumë. rëndësi, faleminderit që ke dalë. Faleminderit shumë. Edhe Mena, Për masakrën 18 prill s'fola kurrë, mos po jes bash çka nëse. po flasëm për Po qyre, masakrën? neve me 18 prill, po, me 18 prill 99, neve si fshat na kanë sulmu paramilitarët dhe ushtria serbe. Kështu se si familje, edhe na, edhe Kojshia, edhe fshati kena hup. Kena hup familjar, sidomos familja Vishasella ka hup familjar. Ka hup 3, edhe kena pas musafir të familjes Vunici nga Vërshevci, ka qenë musafir edhe ata në vllokët në fshatin tonë. Kështu që mas luftës jemi dalë shumë plagosur. Çka mendon, a e kemi harru pak të kalumen? Po e kemi harru. Nuk ka lidhje, a ke hup ti antar të familjes, a s'ke hup. Do ta bashkëndjejmë. Nuk bën hesab kërkosh. Nuk ka lidhje, nuk mirret me ty me të kaluarën, a vjen. Ai është veç përpara, sheh edhe paranash nuk sheh. Harron se Se nga për ku shembull- ka ardhur Për përmes shembull pe kujt ka ardhur në Gjergjani pe fshatit 3 bari i vogël, po ai nuk e din që unë me shtudur të mia i konverosh 24 vjet. Edhe fjalë që i thojnë na për televizione, na për studio, na për gjithkohë, na për gazeta, na për janë fjalë shumë trona për neve familjarëve.
Se nuk e bujnë mend që ata çdo fjalë që e folin e rënojnë dikon. Se ka dikush ka një familje që i ka humbë gjithë. Edhe tash ai nuk ka mjet as me çu televizorin, se nuk e respekton kërkosh, nuk e lëre kërkosh. Që thonë po ta çep pak me cikël dhe këtu pak i kujtu dhe sene se nuk gëzojna mi harru. Asnjëherë. Nuk gëzojna mi harru, nuk ka kur gjë një përvjetar, vjen një përvjetar, ta bjen një buqet lula, edhe ta kthe shpinën edhe më nuk të shekur. Kena ekstrasës me të vërtet jena shumë prekun, po inshallah një ditë do të shien senet të dalin para drejtësisë, të kriminalat do dalin para drejtësisë. Qështu, po të Zot ju ndihmoft. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për kohën. Po ta knasin, faleminderit shumë, sërt me pikani kafe, Me kënaqësi shumë të madhe, po se fshati vjetër është atje poshtë. Ribari vogël jem na. Ribari i vogël mandej. Tani janë livadhe, tani del ribari i madh i thonë. Apo, do të thotë kjo është shumë i vogël. Po ribari i vogël është se na jena ardh të kallzova, ata në Venali, ribari ma, po na jena ardh ma vonë pak. Kena ardh kohën e jemi na thonë bregi muhaxherëve ndryshe na kanë thirrë vjen, se o kon si breg nuk ka pas shtëpia këtu, po kur ne na dalim me orë këtu, na kanë thirrë çashtu vjen. Pas kemi me bitis shpejt, se i vogël. Si sholla i takoni qytetar se sot është edhe festë edhe xhinja janë dalë për çep, po vaki dikon, problemin më të madh e kemi me ysjell se kemi. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Çdo të mirë, mirë pofshim. Falenderoj banorin i cili na ftoi në shtëpinë e tij, i kemi marrë shumë informacione për ribarin e vogël. O, ka dalë dorën tim. Edhe sa do pak, unë juftuam me këtë fshat, ne po vazhdojmë kështu rrugëve. Keni parasysh, vetë emri ribari i vogël, është i vogël. Dhe se do mundohemi nëpërmjet pamjeve me ju sjell sa ma shumë këtë fshat, me që me ftesa ku na jeme, sa shumë më kanë ftun këtë fshat, edhe në të madhin po, por të madhin me kismet një ditë tjetër. Ta përfundojmë ribarin e vogël, këta të voglit kanë përparësi. Pra si që ndëgjut edhe vetë banorin, ka shumë pakënaqësi. Fillimisht, elementi kryesor pa ujë nuk ka jetë. Banorët vazhdojnë pra të hekun për ujë. Vazhdojnë çdo ditë të ballafaqohen pa ujë. Detyrohen me shku një zerc edhe një pikë tjetër se diku më tha dikun këtu, por që është shumë e mundimshme. Edhe një pjesë tjetër. Përshëndetje, si jeni? A keni kohë me unë dalë pak 2 minuta? Si jeni? A jeni mirë? Mirë, ju si A u jeni? lavt? Sa po kemi fillu, do lodhemi. Ju mirë jeni? Mirë. Ç'është po kaloni? Mirë. Banori i ribarit vogël? Vogël po. Si është ribari i vogël? Unë e poshtë se mungon shumë gjëra brenda fshatit, a? Po si këtë fshat në të shtë. Ja ku më në Lipjonit i ka fshatra të tjera ma të bukra. Këta e këshin lon krejt në Harres. Po, në Se, harres të Çka është në pyetje? Zërë që jem atë vogël, ribari vogël, a qa po Kanë të hajtë që ki i vogël I s'dit. vogël s'pojnë zu. Që shem banurt, Mirë, mirë jenë. për çka njihen? Dhe qa po mirë nja, qa po bënja, qa po punoni? Dikosh me bojtësi, dikosh do bizneset vogla, familjare, dikosh. Shtë. Po. Bujqësia nga jo qka po e shoh po punohet. Po. Apo largohemi mos të bojmë blok rrugën, po punohet, a? Po. Qa kultivohet mas shumë ti? Po, grën kolomas, sesane, sera, apëshia, shtu. Po. Jo, po punoni diçka, po mirë me diçka? Po, kam një biznesove në halaqët. Hala, qa si lartë. Për biznesi? Në gjërës nuk keja ma që shtu. A, në shumë i po. Po të isha me ta puni makinë teme, ma në gjyros. Po, që po, t'im gjyrë të Po, vëgët në është e këni lom dromët tjetër kënë. Ja, dromën e lojmë në fillim fshatit e krejtë në kom, kështu e halakotëm. Jo mirë kemi bo, po kom po na binë tokë. Kata katole? Je, po, s'po na ngut kërkosh. Njini me gjithë banorët e fshatit këtë? Për afërsisht sa familje munden me qenë rezidente momentalisht, që janë brenda fshatit se e këshit braktis bukur si shumë. Ka qa shumë sakt nuk muj me ditë, Për po me afërsisht. dollë. Valla me banorë nuk di qëta. Ose me shtëpi. Edhe jashtë, me shtëpi, në është e mujnë më honë,
30, pak nështë për mi që aty. Dikon 70 shtëpi janë konë më herët, për mi 70. E tash kanë dalë shumë. Tash ndoshta edhe ato pak shtëpi janë veç me të më shumë rinia, nuk është? Po rinia nuk ka dhe shumë që kanë dalë jashtë, po kanë dalë Lipjan ka gja shumë. Ku e kanë gjitë vetën, me biznes, Me a? biznes, qështu, dikush të vetën, dikush ka pak, të punu të ikon. Qështu kryesore, për para këtë, ke pos të kalu rinin, në step. Tash ju, A, tash te kisha po emisione, pa atëherë më ko e vogël. Asim konë heqa. Ja, mirë, janë të gjithë vetën, mirë, punoj kaj ka pak, qështu. Qa po ndodhë me fatin e fshatrave, që ka me ndënë? Pasha zotin me fatin e fshatrave, nashta më honë fshatrat për shama si në bje shkatje, apet e ka një arsyje. Ama që kuj joni nuk po s'pedi pse e ndonë. Nashta ma mirë Lipjan, nashta. Valloj ma mirë se që e keni në të dishët. Pozitin e keni shumë të Shumë mirë. mirë është, po tash qefi njerët që po di jënës. E tash po du mi ju pitë për Kushte, po. pak mirë, ama i kanë bu blej banesat jetë. Gjdo njone që e dole ka edhe shpijen këtu, vikend vinë, vikend me ardhë knoq është. Vinë që esim flia, e morim flin me veti. Shëtiten, Po. po qësaj dhe ecin. Për nga ona e komunës, sa shpesh keni vizita? Pasha zotin, tash me të kazu drejten. Po mëti. Jo, unë jem në step në Lipjan, po më nejnë në Hallaq. Edhe tash është një gjumë goti që e bëj këtë. Nashta vinë edhe nuk e i din. shëf. Po je pas këtë biznesin tënë, edhe qau bella. Ashtë ashtë? S'ki qka? Me djemë po me që aty me dy djemë. Edhe vllaznini kam atje në Hallaq, unë jem dhe shtu shpijat shtu. Po. E qysh mërë kishët probleme ujë? Me uj, me shtije kanë shti mëti, po s'kana pos asnjëherë. Që tash nashtaj pelshojnë e kanë pru pej magurës e knina, deri qëtu e kanë pru, Po. nashtaj në lëshojnë. Po e praktikojnë si në shumë fshatra, kështë veç po jenin ato gypat e qka shkojnë, a me lëshu ju. Unë s'u pi asnjëherë ujë të sjellës. Ai po me vite që e kanë shti. Kështu infrastrukturë mirë, nuk ka Ja, infrastruktura nuk ish mirë. Ja. Ja, kja shka i thej komt. Herë bëjsha ma e mollë, herë ma e vogël, sharrojsha krejt. Po shumë keq, ko ven mu bu ma mirë. Shamëll është me stadium e kanë. E keni të stadiumin, po. Stadium i vogël, Po. kështu. Që lujnë fëmija, Po. a lujnë edhe kështë ndonjë ekip që kanë pak ma të mëdhej? Kështu, po më asfalt e trotuare kështu sene. I keni, por janë dëmtu, janë bota Po, janë shësa bo pak ma vite. herët. Po, normalisht. Po, Pyetja e fundit që mos mi u marrë ko, a martohni me zveti? Jeni një gjaka po se? A mundeni me dosht? Me thonë nashtaj dy familje të ri, edhe ato s'janë absolut ku gjë nër veti, po ju nuk. Tash rinja pak ma nështë, se për pora, kur im dole unë, po fullin në atë rinin tem, në cënë du shpi unë e kum hi pa thirë. Qështu e në kom këtë ledhë. Edhe tash e në të ledhë, po ju ashtë... Tradita kështë shqiptari e ka. Jo, e në Edhe hinë unë sot pa thirë heq, jem hi në dje mundë, kura orë dhe jarone... Edhe une po më duket kom betë me të mëqme, veç ju hi njerëzë në Ti shpijë. vazhdo ti fort mirë të shku, me shku këtë ka pak me vizitu, Unë po se ka vazhdoj. nevoj, se ato farë, ka me thonë ato emisionet, ato senet, veç në për qytetit, po në afshotrat, pak i prekin. Shatrat i kemi prek na edhe deri në fund. Për juve ju lumt. Faleminderit ju lumt edhe juve që po na pret një çdo ditë në përshtepje. Ishte Yes. shumë kënaqësi për këtë bisedë kaq të mirë. Hajde, ju ditën e pofshim çdo të mirë. Faleminderit për kohën. Nga këtu po e shohim një pjesë bukur të madhe të tokës e cila është e mbjellë me grur. Pjesa tjetër
poshtë saj nuk po m'pëlqen, është katastrofë. Në anën tjetër tabela që na tregon punimet në rrugë, çka pas kanë fillu keshe këtu me punu, apo veç e kanë qitë edhe e kanë lënë kështu, e pas kanë një rrjedhje tujt, mbeturina, ndoshta trotuar kanë me e bo, a? S'po di. Është që i kanë ngypat ujësjellsin, rrjetin e ujësjellsit, por që banorët vazhdojnë të ballafaqohen pa ujë të pishëm, detyrohen pra vende me shku me marr ujë, edhe veç ma ka dole kujdes. Detyrohen pra me shku me marr për ujë të pishëm. Veglat bujqësore, pajiset, makineri, traktor. Ke familje si duket mirët me bujqësi. I pas ka 2-3 traktora. 2-3, 4, 5, 6. Është e pije braktisme, ose ndoshta thuja se s'ka jetu asnjëherë askush, por se si e kanë lënë. Edhe aje tjetra i pas ka ro kulmin të krejt. Në Harrez, ka të e mlumër e bori, kur të vjen plonori nuk e din as ku e ka shpinë, se kejtë bori. Sa nuk vjen ndonjëherë kështu të pakten me pastru, ose me prish fshatin. Tash le dikush pa keq, aj tjetri. Edhe, andi. Wow, 6 copa që i numrej andi janë të braktisura. Pra banorët e këtij fshatit kanë dalë shumica në Lipjan, përveç Mërgatës. Për ndryshe është edhe fshati i vogël, kjo shtëpi po m'pëlqen shumë, edhe u burri, edhe pas ka traktorin. Në çdo u bërë nga një traktor, hajt, Drontin rrugë, hajt, shifeni rrugën ku ndodhemi, ka shumë qarje të asfaltit, pra ndoshta po është shtru bas luftës edhe kje ka nevoj për riparim. Në anën tjetër, i kish pas hije këtë një trotuar me që rruga është e gjirë sa dusha, e gjirë. O, fry, mo jere, fry e mos ndal, qoj edhe një dimër në veri. Valla më shkam për këngëtare. Me që s'po kem qka me komentu, po ja thojmë këngës pak, a? Që relaksoj pak. Jemi afër objektit të xhamis. Para objektit jam të e po edhe fushën e sportit. Ashtë kjo për cilën më tregoj banori. Feks kjo. Ani bukur, në çdo fshat mirë është me pas një fushë të sportit. Kështë djelmoshat kanë dëshirë me lujtë futboll. Me i ushtru kembet pak, tani mos po ja shohin hojrin po dalin në La Liga. Një rrugic tjetër. Nuk e di se ku na çona një rrugic, por nga larg jem të e po vetëm një si objekt. Diçka tjetër nuk ka, veç kujdeson se po i then kont. O qa shumë është të fryira, po shpresoj që nuk kemi me pas problem me zo. Objekti është shumë i lezetshëm, i xhamis, se kom fjallin, është kjo oda e fshatit, për cilën më tregoj banori se kanë investuar edhe mërgjimtarët, pra përveç banorëve të fshatit, e shfrytëzoj rastin me i përshëndet gjithë mërgjimtarët e fshatit Ribar i Vogël, cilët ata janë që më kanë sjellë sot ku jam, me ftesat që na janë dërgu. E kam shumë problem sot me komentu, në moment si po e hapi gojën me fol, po minë flok në gojë, po blokona. Pra këta janë martirët për cilën më tregoj banori, lavdi gjithë dëshmorëve, martirëve tanë, cilët e kanë dhënë jetën për lirinë që ne sot e gëzojmë.
Ja ku jemi sërish bashk. Edhe një tjetër banor drejt nesh, po e përshëndetëm gjithsesi, edhe të mujtë me na jep në informacion për fshatin, po më duket që është këgja i zonë, në telefon, ka dalë me prit dikon. Në thonë që i kum shkru në ju, fokusondi në këtë rrugë ku jemi, mungon trotuari, nuk po më pëlqen, ka shumë, pa rregullësinë anën tjetër, mbeturina, çka nuk paska. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit, kam dalë mi ju pyet për fshatin Ribari i vogël. Si është fshati? Mirë, fshati është një ndër fshatet më të mirë në Kosovë. Më të mira me shumë pa rregullsi, a? Pa rregullsi, po, ma kështu në marrëdhënie me zeti kanë fort mirë. Banorët janë të mirë. Të mirë janë. Sa pas nga treta kurra as vrasja sen. Fshati pse ka mbet kështu kaq prapa? Jemi fshat i vogël. Tash i vogël milion krejt kështu në këtë gjendja. Është një vest që si është. Çfarë më thon? Mu po më e pat ndjesin si mos më qenë në Lipjan. Ja, Se Lipjani i ka fshatrat shumë të E mira. vërtet, po këtu është. Nuk kanë investuar shumë se vota ka pas pak. Tash të se s'ka vota, Vallai, ma pak na kanë lënë mas dorë. çka ka nevojë me pas fshati, përveç asaj që ka për shumë. Pesë një vest çfarë rrugë është. Një ujësjellës kanë fillu me pru, pa ende se kanë pru. Po e keni problem këtë pjesën e ujit? Se më pas uj kur, heq. Ka po muj më baj me kjerë, kështu. E si ja keni dalë për këtu 26 vite? 26 vjetë që baj muj. Imi pas me Lipjan një dhe, po kur se më pas. Gypat janë koni, salimi e koni, ujt, po ujt s'ka pas. Banorët ka janë, rrugët janë shumë bash. Ka kanë betë banorët. Vallaj, banorët shumisa dhe kanë dalë jashtë. Ma dhe punojnë ka pak kështu në kërë. Lipjan. Po për Lipjan. Ma shumë ka brenda fshatit apo mërgot? Janë mërgat ka më shumë. Mërgot. Po, valla. Përveç shtëpive të tyre të bukura që i kanë ndërtu, a kanë investu diçka për fshatin, ajo kanë zgjat dorën mërgota juve? Jo, ma jo që familjarë, diçka se. Po, kështë për fshat ju, Ja, a? jes kanë investu sen. Mirë mbajtës të fshatit nuk keni, ja? Jo, më është fartë. Kështë mbeturina, vende. E tash me ju pyet pse Jo, kështu? në të me thonë, është një ndër fshatet më të pa rregulluar në komunë Lipjanit. Unë e thash, Ju i kumë E përqeli vrit. Nikos Baguqane. po, Aja konë ka thunim brapa metën tepër, tash ai na ka ikë sukur me konë me thunë në Slovenia thënë. ata kanë përparu ju ende Na keni i mbi. kemi qashtu. Ke pas çfarë rrugë kanë, çfarë tretuara Po qonim kanë. ka pëlqy shumë, çfarë Ka po thunim mi ka. vogël ai shumë ai. Po. Këtu njerëzit kanë qenë përparimtar, është një ndër katunet më shkolluar që ka qenë. Njerëzit më përparimtar, po që kanë ikën për banesën në Prishtinë sen. Kanë me të shtëpi. Sa shtëpi munden me kon brenda fshatit që janë me Të vetë, familje? atë dikon, të vetë. Të familje jetojnë këtë fshat? Jetojnë, të vetë. Jo, po punoni diçka, po mirëni me diçka? Valla, na jemi pensioner mirë me bujësi. Me bujqësi. Çka po kultivohet mas shumti? Po i type misër edhe grënë. Po laverdi? Valla, sa mos me nejtë pak. Del, diçka del. Del një rrugë e mirë, del kështu. Pika shitjes, ku e grumbullon? E keni në Lipjan? Për mullë, për mullë kështu. Në përmull e Dorzani, Po, po. dërzoj. Shumë mirë. Banor, din me më tregu për afërsisht sa janë brenda fshatit a ju? Sa mundën Valla, me kon? dikun 550 në 400, ma shumë s'ka. Rini, kam bet, Rini shumë pak, ka, janë dalë në mergatë krejtë. Po, tokat po punohen, po me punoja, bujqësi toka mirë. punohet, ne. po me, po Ka prej familjeve që mbahet vetëm nga punimi i tokave që mirët me bujqësi? Jo, S'ka të ardhna për momenti përveç punojnë krejtë ka bujqësisë. pak, se puna qelë punojnë ka pak, sa për ekzistencë. Po mirë. Që sa ekziston ky fshat, që kur Ky ekziston, fshat- sa vite i ka? Qëtu, që lagje për shëktojnë bosat, janë Qerkez, të ardhën prej Kavkazit, Turqisë, janë të partë me lusë këti katunit, ata janë. Tani na Magjeria kemi ardhë prej Toplicës. Na kemi qenë njërë në Kizharek, në tja pasin një zonin. Po, jam konë në Prej Kishnarik. Kizharekis kemi rënë Sankov, prej Sankovës kemi ardhë. Juve ju ka ra me jetu edhe atje, Edhe në Sankovës, edhe në Kizharek. ku është ma mirë? Po i ty bërë, këtu këmë lind. A, ju keni lind këtu? 70 vjetë kanë ardhë këta, në kason po. Kështu që ju i lindëm edhe i rritëm Ja, këtu. po, A ke pas në ndërmend ndë një herë me braktis fshatin? Kurs, ja kurs o me do. I me gjithë se i kom 3 banesa në Lipjan, po nuk i shfryzojmë. Ku ja keni bli? Valla gjelve ja, mos me thonë, nëse në ale pakullëm mi kokë. E që ato 3 banesa, mos më thuj që i ke bo vetëm me Ja, këtë ja, punë që të po të regojnë fshatit? qyshë punë e banisë. Unë para 10 vjetë kom pas një mini firmë të lëpve.
edhe me të kum pa shumë fitim, kum punu, para 2 vjetë mi ka marrë qeveria, duli farsmuje të brukuloz. Edhe mi kanë marrë, mi kanë edhe su, thash punojmë me bujësi, pak nuk jemi sigur më me hinë në atë lami, se dhe kara shmimi i qumshti, kanë ra krejt. Po ja vlen mundi. Po, diçka bët gjallë. A ju përshëndes? Faleminderit. Faleminderit për Me avon ka i kava, po zja keni kohë. Ku me na dhona, i kin gjepa? Jo, të shpia bëjmë. Faleminderit. Kalov shumë mirë. Zoti ju dhash bërë qetë. Faleminderit. Miru pofshim, Miru faleminderit për kohën. Edhe një tjetër banor e falenderoj përzemërsisht, ani pse e takuam në rrugë nga një kafe dishte me na jop. Po i kish harru, mi morë në gjë. Pak hajgar. Ata të cilë të mjojnë e dinë se si bëj, si mahit në ondë, si nguci ka pak ashtë lezetshëm. Gjithsesi, faleminderit nga çdo familje, mik price, gjithandej Kosovës. Fal tyre, ne po rritemi çdo ditë. Faleminderit. Pafundësisht. Lidh. A je sigur që e në lidh? Kunia ju pas ka shtirë zoni. Kjo nuk më dha rast, mi thonë, hajde largo, aso i zoti shpis. Hajde mos e shqetësohi që ti. Na ka mbet edhe një pjesë fare në fund. Ja pra, edhe një tjetër shtëpi e braktisur, si që edhe më tregoj banori, e gjithë kjo pjesa si që po e shifni, është e braktisme. Mirë shumë, ne edhe gjetëm banor, kemi bisedu me banor, ani pse fshati është i braktisur. Mirë, nuk është keq. Të pakten jemi informu, po shpresoj që kemi arrit me bo matë mirën sot, por gjëherë tham nuk është e varet vetëm nga ne. Dikush apo vjen apo shkon, rruga e mbarë mirë se vinë. Mërgjimtarët, dita ditës po vinë vendlindjet e veta, uroj dhe shpresoj që kanë me pas ndër pushimin më të bukur në këtë vitin 2026. Kur t'ju uroj, jo ne dijeni. Rrethoj, muri. Ja pra, rrugë, infrastruktura është të jetë e dobet. Nuk e di se kur kam po ndonjë infrastrukturë ma dobet se këtë në ribar të vogël. Inshallah ribari madh nuk është në këtë gjendje. Me keqardhje e them, por më duhet me pasqyru ashtu siç e shoh, edhe ju çdo herë besa unë dia diçka më thanë një ditë njëri, tha shëm po i livdëm shatra bre, shëm po i livdëm, thash po ne i livdoj se po i shoh mirë, po në anën tjetër edhe kur shoh pa rregullsi e them me dëshirë, kisha thonë mirë kudo që shkoj, por ne duhet me u vedisu, kur thëm diçka keq, me marrë për të mirë, ju në të keq, a? Po që për shamëll, sa bukur, e paska o burrin sa të dijet, e rafsh sa një fushë e sportit. Në anën tjetër, qurona, atë jo bë njërë qkërër, gjerenikat, ka kanë rritë, ke pjesa tipik fshat, me duj, me traktor, është tamam fshat, por as si fshati para lufte, ju si fshatrat si jemi mësu çdo ditë me i shetit, ky muri interesant, po më pëlqen. Ishte po ndëgjohet dikush, por në fund të ditës, mas rëndësi ka njerëzit se si janë. Njerëzit me të vërtetë në këtë komunë janë fantastik. Huni, tretu zikraja e ulqinit. More, a ka mu këthyn në këtë vit të një familje përfundimisht. Bashkëm kurështare me ditë, nëse kemi prej shikuesve, na shkruani në koment se shumë jem kurështare me ditë, a ka me u këthy dikosh përfundimisht. Për pushime verore, mos më kallëzën, nëse e di, është me u këthy kështë. Një familje e kom këthy e di, me fakte. Jam të u mundu çdo ditë. Është jolla nëse veç kanë arrit me bo një bazament ashtu, se me orë dhe mja fillu nga zero, është me të vërtit e vështirë. Por, uroj t'jenë mirë,
secili e zgjedh më të mirën për veten. Edhe një pjesë tjetër e tokave dhe jemi fare në fond sa i përket ribarit vogël. Këtu pas kanë mbjell misër. Kemi mu knaqë verë sa me shtalba. Tu e prit hastret në verën. E këtu për shembull infrastruktura është mirë, por në anën tjetër, do shta edhe që është pjesë e pronorit, beturina, bari, saunin kom. Ka nevoj për përmirësime, ka nevoj. Në anën tjetër banorët gjatë gjithë kohës fërcanej, fërcknej, në levizje. Halal ju qoftë për ata cilët nuk e kanë braktis fshatin. Tash dikush për një infrastrukturë nuk e braktis, por në anën tjetër është element shumë i rëndësishëm është. Përshëndetje. Si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Jeni banor i fshatit? Po. Çish po kaloni? Shka me thonë mirë. Mirë e the diqysh si shtrembër, a? Shtrem se është do shprallës, fatkeqësisht. Edhe infrastruktura, gjendja e fshatit nuk është mirë Se heq. është mirë, po prej se vitin a shumë volit asfaltu, i të fshati. Ju kanë premtua? Po, mjetët jenë ndone. Një 280 mjera planifikuar për vitin e ardhshëm, edhe shpresojmë që do të përfundojnë. E deri në këtë ditë, keni mbjetë kështu? Mirë, jemi si jemi keq. Ja, sa i përket ndërtimit të fshatit, do kom pëlqej. Une, thash për disa të njerëz si mos me qenë komunë të Lipjanit. Ju këshin lënë në Harris. Kem lënë të drejtën vetën pak mrapa. Pse? Çka është është- dorën e juve? Po është, jenë tërhjek, jenë shku pothuajse tërë fshatin në qytet, edhe Nuk e kam pa të arsyeshme me orë këtë me investua? po jemi ofër, po tash Bashini ofër, i çdo është me kohë perfekt. është dashur, po shpresojmë që do të bëhet. Mu po m'vjen mirë që ende jeni Ai u ka me një shpresë ftu shumë dikush të për ne, mirë, ka po. thënë. Po na kanë ftu, por që sa të kemi pi kafe heq. Se ishëm për ngut, hajt të përfundojmë fshatin edhe kohë nuk e kemi aq të përshtatshme, po ja që jemi në fund. Çka kishte ndryshu brenda fshatit? Ka shumë për të ndryshuar fshati, po rinia po shkon. Rinia iki. Juve çka ju kanë ndalu në fshat? Me çka po mirëni, çka po punoni? Unë të drejtën jam bletar, punoj edhe në institucion Kuvend Komunal Lipjan, punoj me bletë mirë në Sa zonë. kushiret bletave i keni? Momentalisht i kam over 300.000, kem pas pak vitin e kalum dëmtime, për shkak kushteve jo të mira klimatike, që po mundohem me dalë. Ka lavërdi? Sigurisht që ka. Jo, ta bia. Sigurisht. Ku i ke Muj shpi? me shku me Çka ti shë provu. bletat? Muj me shku. Hajde shkojmë i Hajde provojmë. patjetër. Hajde, po vim prapa juve. Veç uj me mjallë, ko edhe mje kum ka thonë me hangër mjallë, që të kum po që full shumë në përkatune, e ha mjallë të ndihmën për zonë. E u knaqëm e kur së gëzum, edhe kur u gëzum ke terra se pom, ko këna në disponim së ta? Qa u bon? Se i e thot mi kishti, qa po shone, qa po shë. A me komentua ju? Ma mirë s'po flaseq. Jeni të e po gjendjen, këto edhe uj, vërshimet ujta, ondi ke karzot, qka jeta të urzu. Po më duket që vërshimet e uj që kanë ndodhë para disa mujve, kështu e pas kanë shty zallin, por një pjesë ujësjelëci, një pjesë e asfaltit e pas kanë he komplet. Valla, ribari vogël nuk di veç balli madh na ke dalë. E këtu është e pi të lezetshme, një pjesë e tokës është punu, i kanë mbledh ata dujt, i kanë qunë për shtalla. Dhe këtë që pas kanë lënë këtu, që shenë kombre këtë në heret, që kanë thonë, këto të hentat, si qeremide, kështë të gjata, se s'po ti... Qysh? Ja, s'po të një, qa po thu, nejs. Jesenita? Shefeni, gjendja është e të mërshme. Ha, komuna sa ma shpejt. Me ardhë, me i hin fshatit prej as deri në zhë. Ja, ka familje punëtore këtu, se qifti i këti banorit që tash jemi të shku drejt ti, i cili punon, gjallënon,
I duhet mëre rruga, o njerëz. Pa. Që, po duhet me morë një gjerenik nuk po mëj. Së është lëq. Mos po më përbin toka se për që zhytna se kam dert. A qërshijat. Shefe se ku kanë dollë. Dë voglat mira si one. Mjolta bio për shi e mos të flasëm. Qysh po ecë puna me mjolten? Folë Allahut jashtëzakonisht mirë. Klientet? Kam mjaftueshëm. Nuk ka prodhem sa ka kërkesa. Sepse cilësia e bën vetën. Nuk kem shumë sasi, po cilësi ka. Një tegull sa po shkan me çmim? 20 euro ne kam që 15 vitet ndryshojmë. Nuk lumen çmime hiç. Pavarësisht rritje këtu Ju keni qëndru i njëjtë që nga fillim. Por që mjolta e bën të vetën. Një djalë i ri punëtor. Gjatë gjithë kohës jeni në barë me punë, po jetoni këtë? Po verës jetojmë këto, dimit në qytet. Një praktisë edhe ju fshatin. Po i fshati i bari vogël po thuja se 70% është i fshatisë. Cila ka qenë arsyeja kryesore që fshati ka mbetë në këtë gjendje, përveç që është i braktisur, me ndërtim nuk është thuja se kërka. Një ndër fshatrat kështu në hije, po e them, kësaj komune. Sa i përket vizitave që ja kanë bënë në fshatrave, ku është problemi? Çka ka ndodhur me këtë fshat? Problemi është që ky fshat ka pësu shumë ndoft. Ka pas shumë dhuranë martër në këtë fshat. Investimet deri në 2013 pothuajse s'kanë qenë fare. Në 2002 këtë asfalt që e pas që është pothuajse i shkatërruar, është bashkëfinancuar me bashkëfinancim të fshatit, ka participuar fshati ma shumë bashkëdhëtar në atë kohë, edhe shtruar në atë kohë se s'ka pas buxhet komuna. Do të thotë krit infrastrukture nga ju dhe mërgota. Me bashkëfinancim. Komuna ka participuar një pjesë në atë kohë kur po edhe na për me përfitu për i komunës, si në fshat ka bërë mjeta ma shumë, e ka përfitu. Na kemi përfitu në 2004 nëse s'gaboj. Një pjesë ujësjellësit o pash të vendosë në 2004, po s'ka funksionu kur. Tash jenë të vendosë ujësjellësën e ri, edhe shpresojmë vitin arshëm muri asfaltuar të fshati. Rrugët pse kanë mbetur ende kështu? Vitin e kaluar ka pas më shtru, për shkak se kemi ditë që do të vjen ujësjellësi për mos më pre, me pas dëmtime rruga, do të thotë kemi thy për vitin arshëm. Vitin arshëm do të jetë një ndër fshatrat model për komunën e Planit. Janë dhënë edhe planifikuar për Kuvend Komunal 280 mijë, besoj që janë mjaftueshme, do të bëjmë si fshatat për rreth. Edhe unë po ju premtoj që kam ardhur prap vitin e ardhshëm edhe me pasqyru tamam shikohije. Edhe unë po të premtoj. Kësaj komune. Edhe po të garantoj që deri në shtatorën e vitit tashëm do të jetë gjithçka prefekt në Bardhog. Çka mendon ako me këty ndonjë familje, kjo infrastruktura? Pak është problem këto. Duhet me i bë shumë reklame. Po shpresojmë, po është riniski problem, paremia problem. Kjo është më e dhënshme që rinia po na dalin jashtë edhe fshati pothuajse është bërë shafis. Komuna zakonisht investon aty ku ka banor më shumë se është janë taksa pagues më shumë. I bari vogël është një fshat i vogël, po ç'ti bash. Familjet cilat janë brenda fshatit, me çka mirren, çka punojnë? Po zakonisht me bujësi dhe bektari. Për shembull këtu kam migjën tan, ka pas 32-3 krerë plot, fatkeqësisht shteti ja ka myt. Vitin e kaluar ja ka myt gjitha, edhe ka bërë një farë pagese minimale edhe ka qit pejdoje sa i së mirët me punë. Njoni djali ka dalë në gurbet, tjetëri punon edhe kështu që e kanë hjek, ka falimentu si biznes.
Me gjithë banorët njihni me zveti, Po, martesat a i bëni, a mundeni? Kanë ndodhur para 50 vite me një rast apo dy, po do thot fshati është nuk ka fshat që e çojnë më mirë se fshati jonë. Do thot këtu nuk thirrën të na si në fshatra tjera mu thirr, po këshia i vyn diçka, vjen e merr nuk vet, e kthen, nuk ka kur Si puna jeme, unë shtë kom qef mi gjithë. Absolut, këtu nuk ndodh kur s'ka ndodhur as me posajnias, ngatërresas, vrasjas, është fshat prefekt. Sa i përket kojshive është fjala, për të tjera infrastrukturën s'kam se ta flas se shihet vet. Po shpresoj që do të bëhet. Edhe u vret se dyrt e uborreve ishin të hapura thuja se në çdo familje. Nuk prek, se gjitha këto vetura që janë që punojnë vllaznia me kompa, me kamiona, djalë punon me vetura në qelë, këtë qelë sa në të si prej kërkoj shi vyn, kojshi se merr, shkon këny shërbim këta jetë, s'ka të lashe. Sa mirë. Absolut, s'ka të lashe. Sa mirë kështë me qenë bashku. Ja, mirë jem, po mu po më drëngos që rinia hecis shumë edhe më shme. Ju po jetoni momentalisht në Lipjan. Po, po. Më mirë në Lipjana këtë më fshat. Me që mora përgjigjen. Sa më thonë. Shatin po e dojsha. Unë nuk mëj me jetu në qytet. Edhe për atë gjatë gjithë kohës, ju rrini në shat, po nëni. Vazhdimisht. Po shpresojmë që do të kthehemi shumë. Veç me trup që je në Lipjan, se mendjen e paskën në fshat. A mundesh me jetu këtu me familjen pakta, bashkëfshatarët, bashkëbanorët? Problemi është për djalin e vogël, për shembull, është 10 vjeçar, nuk ka fëmijë për rreth, po nuk ka me këndelu, shoqja vet është e pak e rëndë. Vllaznia janë qytet, kanë kriju rretin, djali është shkollë në Lipjan. Edhe pse komuna i ka bërë kushtet, do të thotë është autobusi që i bën zoncat për Ilir i Barit, i rrofsë shqerë dhe gjitha, po këtu për rreth nuk e kem kanë. Që nga pas lufta shkollë në këtë fshat nuk ka pas, sa? Fshat i vogël është, fshat i vogël është. S'ka Keni banor. pas në Rrëfc. Po, do të prej 2014-s komuna vazhdimisht e bëre ka transportin, i bën zontat 2 herë në ditë. A mendon se diçka i kish kthy një pjesë të banorëve brenda në orë këtu në fshat, ose çka i kish kthy? Vallai, Problem. s'kan përgjigje. Të rejat s'po kthehen, fatkeqësisht. Pas kanë fshi gratë për para. Ai s'na kanë fshi, po Jo që është e i bjerë, po. problem. A, si të kërkojmë në qytetin, nuk rrimobit. Problem, shumë problem, po. Po shpresojmë që na jem ka shkojmë s'ka pleshnia, nëse në pleshni kthehemi se Se tri. Hajde po kthejmë edhe pak tek pjesa e punës që e bëni me blet, thatë që i keni ofër 300 koshera. mbi 300 janë. Mbi 300. Po, kem pas më shumë, po për shkak ka pas dhoma vitin e kaluar. Kam edhe 2 kamiona modern që i boj, do të çojnë prizren e i çojnë nëpër pjesë që i ka pjesa Gilonit nëpër vise malore ku Tha që i keni 7 pika nëse nuk gaboj në po, fillim po, bisedës. po, kam Varigavs, kam Rybar, kam në Prizreni kom pas, i kam Tërbaf, Slovi, në Vërbis, në Brës, kam të shkipna. Ishe të më thonë, i dërgojmë pjesë të malore, diçka si jau po. për... Lypëm ku ka kullos më të mirë, për ku është nektari më i mirë edhe me marrë mjaltën sa më akal. Shumë një dëmë për kushtim, si është puna? Po thuja 24 orë. Shumë dojnë punë. Dikush thotë është punë lehtë, shumë dojnë punë, po unë jam shumë i lehtë me to edhe Që sa vite e bëni këtë punë? e bëj që 15 vjet. Qështë lindi ideja, apo e ki trashëgimi kështë, Një apo? shok i Mitrovicës që punojnë bashka, i punon atje në Prishtinë, ka punon në ministri edhe tu pi kafe, bisede lirë, pse s'to mirë është me vlet, tash s'kom pas kur, tha blej. Edhe për vetë të bletarë, thotë me blej 1-2 mos me hi, edhe unë me automatizëm i hum blej 100 copa. Se me blej 1-2, vdesin atë hjeket njëri e lënë si benzinit, kur hen me 100 copa, do të është dhimbta më e madhe dhe do të më përkushtu më shumë. Nuk kom ditë, kom thonë drejtë, s'kom ditë as çka është miza, çka është tomas, çka është shumshtja, çka është polenia, për polisjas, helmjas, po puna, gradualisht gjitha. Interesimi e bën të vetën. Unë ju dëshiroj shumë suksese, faleminderit për pritjen e mirë që na e bëni, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë, jeni të misarë çdo herë. Faleminderit Mos shumë. harro vitin e ardhshëm, Na shkruaj se mik kështë, se kam shumë kur fshat. përfundon do të vini që nuk e kalon komuna Mazdore, po për shkak të rrethonave. Se sot ka gja shumë kiamet e kom bo krej. E ke bëu kiamet, po do të
Mi vetë njerë që jenë kompetent për këtë punë, që Po, din realitetin. Edhe ata banor që ka jetojnë, unë me kom jetu këtu kësha di që ka përbot me fshatin tem. Ta kanë drejt me një farë mënyre banori, po banori të me kuptu një punë që komuna kur të investon, atë investim do të me posë ndryshmëri. Jo se dështërën, ishte në 200.000 dhe pas një muje dhe marrë me ta prish. Se ujësjetë si e prejnë, atë ku prejtë asfaltin më është problem prishet. Por veç në onën tjetër pra dhe komuna do të me bo vizita ma shpesh edhe me orë mjë e përgjigje banorve, se tash nështë i qift jeme nuk i din krejt ashtë fije për pe. Nështë ju i dini, po tjetër si din. Edhe kur vi, unë do të më mjop informacione. Komuna në 2015 e ka vendosë ndryqimin. 2016 e ka vendosë kanalizimin, kjo fshat, kjo pjesa e pashme. Gjamijet e poshtë nuk ka pas kanalizim. Komuna ka nërrish fushën e sportit. Komuna ka nërrish trotuar. Një trotuar e keshit. Po, për mundësi që ka pas kuvendi komunal, Por ribori vogël për ka mujtë ma shumë? ribari vogël ka meritu shumë, ma shumë ka meritu. Se ky fshat ka dhonë shumë, se ka dhe më herët ka dhonë 19 martesh. 10 i ka familja Zhesela, që mas kesti e kem Ingjen Shema, i ka përtuje se familjen e ka veç me një vajzë ka mbet, nuk kanë vratë 2 djemë dhe burri. Kem pas edhe 6 musafir nga fshati Vërshes, edhe ata për qëllimet veta, çka diune për do një benefit ma vonë, i kanë të rejkë patkesisht vërrejzat për i tujt, por atë një plak shënën që jenë dëvëron këtu si marter. Kur po vinë delegacionet në Ribardh Vogël, në historie shumë që në vronë 25. Në vendin Gjarës jenë 19 vërrejza, po dalëm në si kundërtans. Këtu e do shteti mu marrë me këtë sene dhe mos mi liu këtu gjera me... Po, mas luftës, ka shku sene që shkanë shku, po shpesojmë që të bëhet mirë. Inshallah se harrojmë, së edhe është edhe, është koincidencë është edhe dita e qërimit Lipjanit, është dumej se shore. Që pas kam qëllu, me të vërtit se kam ditë që është dita e Po, qërimit dita e qërimit Lipjanit është. E lav ditë gjithë ata cilë të kanë ndonë jetën për lirin që një sot e kësojnë. Faleminderit shumë për ju, ishte kënaqësi. Tash po i mbledhëm ca vezë, edhe po i marru me veti. Po që nësh, a zoni nuk po del. Shpoj që i ka vesh. Prrr, tik tik, s'ka ngrë mjollë. Gjitha i paska në një vend. Po këtu është jeta në fshat, shumë mirë dhe paske vëlla. Shumë mirë. Qëre vezë të fitova, po më hana i bletë. Spen, ne. Han bleta. E bëtesëm edhe që të fshat e hajtë. Ko ka ka në rësk. Meqtë e mi, erdhi fundi edhe qëndrimi tonë ditor sa i përket ribarit e vogël. Faleminderit që ishit edhe sot me neve, faleminderit banorëve cilë gjetën kohën për neve. Ne takohemi në fshatin e radhës e deri atëhere mirë mbetëshi!